Irini Tollumi është një maturante 18 vjeçare nga Elbasani, të cilën e takuam në panairin e edukimit të zhvilluar këtë të shtunë në Tiranë me përfaqësues të universiteteve të ndryshme në të gjithë botën. Irini synon që të studioj për shkenca sociale dhe se të ardhmen e saj është jashtë vendit. Sot arsye pse kam marrë në këtë panair është sepse vërtet shikoj mundësi të shumë të ri, vërtet mundësi shumë të mirë, pse jo për para universitetet jashtë vendit edhe për t'i dhënë vetes mundësi më të mira për studiuar, por gjithashtu për ta treguar potencialin ton, ndoshta edhe më gjerë se sa vetëm në Shqipëri. Edhe vërtet jam shumë e lumtur që jam pjesë e kësaj panairi dhe pse jo, domethënë, për t'i dhënë një mundësi vetes, për ta parë veten në një prizmë më të gjerë, domethënë. Panairi Arsimit, që zhvillohet prej 13 vitesh në Tiranë, ka si synim të shpalos programe të universiteteve të huaja me qëllim thithjen e të rinjve shqiptar që dëshirojnë të studiojnë jashtë. Edhe qëllimit është që ka shumë kërkesa për të studiojë jashtë vendi, që mund të marrë diplomë dhe kualifikim nga jashtë, që mund të përpërojmë biznes të tyre o me punë që të dopë të bëjnë avshme. Të rinë përqen shumë degë në fatë, po mjekësi është gjithmonë që njërës këkom për mjekësi, edhe në fakt për biznes është popular, edhe tani computer science edhe degët më të ri është shumë rëndësishme për të rinë. Ador Kocira është prej të rinjve shqiptari cili 5 vite më parë vendosi të arsimohet jashtë, pasionjo me programet e studimi që ofrohen përmes panajirit të arsimit. Adori vendosi të shpërngulej në Itali për të studiuar për gjuhë të huaja, me synimin e qartë për të qëndruar në vendin fqinj. Duke qenë se unë kam një background gjuhësor dhe kam studiuar gjithë jetën time gjuhë të huaja, ishte si rrjedhe natyrshme që të shikoja një vend të huaj për të studiuar. Italia sigurisht, duke qenë më afër gjeografikisht, po dhe si kulturë ishte vendi që më tërheqte më shumë. Pasi fillova të studioja ekonomi në Shqipëri, në një universitet, në gjuhën italiane, ishte më së natyrshme që dhe hapi tjetër të ishte po në Itali në një program në italisht. I pyetur nëse do të kthehej sërish në Shqipëri për të vazhduar profesionin dhe jetën e tij, Adori tregohet i dyzuar në përgjigje. Mua puna që bëj më pëlqen jashtëzakonisht shumë. Nëse do bëja dot të njëjtën punë në Shqipëri, atëherë pse jo? Për një punë tjetër nuk e di nëse do kthesha. Pra, ju jeni nga ata të rinj që nuk e synoni rikthimin në Shqipëri, le të themi të paktën në këtë periudhë. Atëherë, të paktën në këtë periudhë, jo. Çfarë mund ndodhi pas 5 vitesh, pas 7 vitesh, atë nuk mund ta them, nuk mund ta parashikoj. Largimi i të rinjve është një fenomen shqetësues, pasi fatkesisht pjesa më e madhe e tyre nuk i rikthehen më në Shqipëri. Afro 11.000 maturantë këtë vit kanë aplikuar për të vazhduar studimet jashtë Shqipërisë.